Atëherë me i love mërë do marsha. Sot bëjmë zgjedhjet me datë 11 maj, me datë 12 do hapen vende të reja pune, rreth 150.000 vende të reja në kriporen më të re të Shqipnisë që do jetë të qesi krip nga liqeni i Shkodrës, me pak fjalë. Që të shu, që do të thënë të ulim edhe çmimin e kripës për gatim edhe kripës për industri, për gjona, ke parasysh tash, kështu do, do me thënë me Aha. edhe do rrisim dhe eksportin e kripës nga liqeni i Shkodrës për në Europë edhe ma gjanë në Japoni, në, në Amerikë Latine, në Amerikë e Veriut, Kanada, Toronto A, disa kërkojnë dhe kripën e Australi. Kanada, apo Këto jo? gjona. Kështu që mos harroni me datë 11 maj, Mirë, ashtu do me thënë të votoni po tamam. për ne, se po tash nuk e ke parasysh, se prandaj po e them. Stop, e kemi.